Një 10 vjeçar është plagosur të shtunën nga vëlla i tij, po ashtu i mitur, në Suharek. Plumba drejt viktimës ishin shkrepur me pushk gjuetie. Si pasoj, viktima ka pësuar lëndime të rënda dhe pas tretmanit mjekësor në Spitalin Rajonal të Prizrenit, është dërguar në ÇKUK për tretman të mëtutjeshëm mjekësor. Një 10 vjeçar është trajtuar mbrëm në qendrën emergjente me plagë sklopetare. Pas intervenimit kirurgjik në salën e emergjencës nga ekipet anestezionit kardiovaskulare, ortopedis dhe kardioplastike, është transferuar në klinikën e ortopedis për vazhdim të trajtimit. Gjendja e tij është stabile. Lidhur me rastin, policia Kosovës në raport tha se rasti kishte ndodhur aksidentalisht. Viktima mashkull kosovar fëmijë ka psuar lëndime pasi që i dyshuari kosovar i mitur vëllau i viktimës duke përdorur pushkën e gjuetis dyshohet se aksidentalisht i ka shkrepur arma dhe ka goditur viktimën. Pas ngjarjes është informuar e konsultuar edhe prokurori dhe sipas policisë hetimet po vazhdojnë.